lidhta mes ëndrës dhe shpresës. Shpresat e mëdha prodhojnë njerëz të mëdhenj. Shpresa është mik i mrekullueshëm, ndoshta nganjëherë mungon, mirë po, asnjëherë nuk tradhon. Shpresa nuk është ëndër, por rrugë për ta bërë ëndrën realitet. Jeta është shpresë. Ai që humb shpresën e humb jetën. Shpresa të bën ta shohësh atë që njerëzit nuk e shohin, të dëgjosh atë që njerëzit nuk e dëgjojnë dhe të realizosh atë që ata nuk mund ta realizojnë. Me shpresë vazhdohet jeta, me optimizëm vazhdohet rrugëtimi. Mes ëndrës dhe realizimit të saj mbeten durimi, shpresa dhe lutja sinqertë. Gjithmonë ekziston një rrugë, asnjëherë mos u dorëzo. Pavarësisht pikëllimit, mbetet shpresa në Allahun, ajo më e bukura në brendësin tonë. Asnjëherë nuk dështon një njeri i cili përpiqet, pastaj prapërpiqet.